zgjedhës të cilët kanë gjasat marrin pjesë në zgjedhje radhës. Pra që kanë deklaruar që do votojnë. Që do votojnë ose që mund votojnë. Kurse ata që kanë thënë nuk votoj, s'kam votuar, s'do votoj, nuk janë pjesë e këtij sondazhi. Po, ndërkohë ka dalë dhe sondazhi, me sa veta e keni bërë këtë? Po me telefon apo jo? Jo, kjo është bërë në mënyrë elektronike, unë kam një panel prej 3600 njerëzish, të cilë ja u dërgoj me SMS, i kam rekurtuar, pra dhe sa herë që më duhet bëj sondazh, dërgoj pyetje. Tani, pyetja kishte 3-4 opsione për të përgjigjur. A mendoni se fushata aktuale OFL anti-KÇK do jetë rezultative në goditjen e krimit të organizuar? Në ekran të madh, lutem. Dhe siç e theksova, këtu janë vetëm ata që me gjasa do votojnë zgjedhjet e radhës. Opsionet ishin ndoshta po, po, ndoshta po, jo, ndoshta jo. Pra, për ata që ishin të pasigurt, lash dy mundësi. Pra, ndoshta, po ndoshta anon nga poja, ndoshta anon nga joja. Gjithsej, ata që anojnë nga poja janë 66% dhe ata që anojnë nga joja janë 34%. Ama të bindur që nuk, që do ketë sukses, kjo janë vetëm 29%. Por që anojnë gjithsej janë 66%. Po të pa bindur fare, sa përqind janë? Joja është 7%. Pra që jam të bindur që nuk votojnë sa përqind. Nuk ata si kanë pyet. Nuk ata kjo është pyetja kryesore. Jo, me çfarë kriteri nuk i ke pyet ata që s'votojnë? Dhe ja kriteri. Ja kriteri, sepse ai që nuk voton praktikisht ja ka deleguar votën e tij atij që voton. Për tërsa ti, para 3 vjetësh nuk votove, para 7 vjetësh nuk votove, sot nuk voton. Nuk kam votuar, jo, mos kam besim tek asnjëra fare. Pikërisht, pra, ti ja ke deleguar praktikisht, ti ja ke deleguar votën atyre që marrin pjesë kur të dalin një parti e re. Jo, kam deleguar votën, jo, kam shprehur me mos votimin, kam shprehur refuzimin tim tek se klasa. Zalozhin automatikisht ja na e lën ne të votojmë. Automatikisht mos pjesëmarrja jote sot. Për partitë apo e ke bërë për shqiptarët këtë sondazhin? Zotri, unë dua të di se ç'mendojnë shqiptarët, jo se ç'mendojnë kush fiton nga këto dy partitë. Se kështu i bie se kush fiton nga këto dy partitë këtë rezultat. Më falë, përgjigjëm. Ja, dhe shikojmë dhe ato sondajë, se nuk janë fix në sojë. Kjo është mëse drejtë, kjo që thua ti, por ka kompani të cilat bën ku do mbo, ka kompani që bën sondajë me gjithë popullësin, ka kompani që bën vetëm me likely votes. Ja, unë them kështu. Tani, në qovë se ka i kompani, ose ti, ose dikush tjetër, që do t'a bëjmë me gjithë shqiptarë? Me që kam parë unë sondajë, ka, që bërë në Italia, është ky një kriter. Votuesit e PS-s. Votuesit PS-s, PD-s që ka në Itali për shembull. Po, votuesit e, ku diun, Forca Italia e Legës dhe nga votuesit e Legës sa janë besim, pro, sa s'kan janë besim, nga votuesit e Partisë Socialiste, sa, domethënë, si nga rrova, më fal. Sa kanë besim, sa s'kan besim. Gjithë ato dhëna i kam. Po jo kjo. Fal, fal. Kjo është fal, nuk voton përgjithësi. Tani, këto dhëna, kjo jo, kjo puna, këto dhëna që të lightly voters edhe jo lightly voters, i kam të gjitha. Puna është për emisionin tani. Ne zgjodhëm vetëm dy grafik sepse pastaj bëj shumë me dhëndër. Jo, nëse se puna është si është brenda, si ndahen brenda procesit, për shkak të pak rëndësi ka, rëndësi ka që të kuptosh. Por këto, nga këto son, nëse zgjet ti besosh sondazheve, se ka njerëz që nuk zgjedhin ti besojnë sondazheve ato. Pra, kjo e dhëna që ty ti jepet, të është argument plus në ato që ti thua që në temi në pikpamjen tonë si shikon gjërat që janë zhvilluar në Shqipëri 7 vjet e fundit? Shkon desh, shkon pro. Kjo. Pra që 66% janë ose pro ose që 66% janë pro të atyre që votojnë. Votues aktiv. Këta votues aktiv. Domethënë, pyetja e parë është ke do votosh, s'do votosh. Po, pastaj pyetjet e tjera. Po. Që këtu për mua fillon problem. Po, po që 66% mbas 7 vjetësh që kanë provu këtë qeveri, që e mori në 2013-ën me Shqipërinë, me sa di unë, le të ma thot zoti Hajdari, që doli nga lista e vendeve që bën pastrim parash.
dhe që në 2017-18 Dashi e futi në vendin e në vendet që bëjnë pastrim parash, që kanë marrë njoftim, më thanë edhe gjithë notarët sot në Shqipëri që të bëjnë kujdes në transakcionet që bëjnë,